Mirë se erdhët në Kulinarian Cafe. Sot ne do kemi tre receta të reja. Do kryojmë diçka të re të kolonialit, pastaj do kujtojmë një nga koktelet klasike që do i gjeni gati në gjitha koktel barët. Do këthejmë gjitha barët, sepse ndryshimi mes një koktel barë edhe barë është ndoshta jo shumë i vogël, po që koktel barët bëjnë koktele dhe zakonisht janë shumë njerë, dhe sa ka shumë barë që provojnë të bëjnë koktele, pastaj kanë verë, kanë birë, kanë ujë, kanë gjitha. Ama ne këtu çdo koktel bar, pra si neve, krijon koktele. Punon vetëm koktele, pra ka njerëz të specializuar që punojnë për ju. Në rastin e sotëm ne do krijojmë një koktel të gjithmonë meqense jemi në stilin e dimrit, do krijojmë një koktel me bazë mjalti edhe të ngrohtë. Pra, këto janë ato koktelet që si edhe në emisionin e kaluar që bëm një koktel me mjal edhe me whisky. Sera do bëm një koktel mjalt. Do shtojmë ca ingrediente pak fare vanilje. Kemi një shurub vanilje. Një pik shurub kanele. Dhe një ingredient që ne gati gjithmonë kemi në shtëpitë tona, raki. E përzijem me kujdes. Dhe e ngrohim. Ngrohja ndihmon në shkrirjen e mjaltit dhe jep më tepër aromë. Kjo mund shërbet në çfarëdo gotë në shtëpi, mjafton që mos jetë shumë e nxehtë. Ne kemi gotët për i bronzi. Po të një gjonë në aromë është thejrë, se që ajo shia e rakis që sa po del nga i distilatori, por në rasin tonë të aromatizuar me pak mjalë, pak vanilje edhe pak kanelë. E rumbullakos. Nuk është tjesh vetëm për ato që nga gjuhën e përditshmën e quajmë pianets, po është për gjithë, edhe për zonjat, edhe për zëllit, po edhe për gjithë ato që kanë mbushur gjithmonë moshën 18 vjeç, pa që lejohet alkoli. Ndodh shpesh që ne nga një herë kur dalim egzagjerojmë me alkolin, edhe nga koloniali vjen gjithmonë mesazhi që konsumoni alkol, po gjithmonë në mënyrë të përgjegjshme, sidomos kur duhet të ngisni makinën. Për ju, kokteli i parë me mjalt, pra është gati. Kuponin të atimor, do i bëjmë fund fare. Që mos të harrojmë, se pas të kemi probleme me ligjit. Voilà. Tani, kokteli 2 do jetë një koktel iftot, pra ajo që është oposto e asaj që bëmë, i kunët e asaj që sa po bëmë. Okay. Do kemi akull, do përdorim mango, përdorim qik frutat egzotike, sepse janë shumë qishme. Ama, duhet kemi kujdes, diçka. Tek frutat egzotike, nga që nuk janë ato frutat që ne jemi mësuar t'i kemi gjithmonë në shtëpi, pra, plas historikisht, këto 10 vjeçarët e fundit natyrisht që po, ka një diferencë madhe mes frutit të rastin ton të mangos. Ja, kjo është fruti mangos i një pjekje shumë të mirë, që nuk gjendet shumë shpesh. Zakonisht janë jeshil, mundoni t'i evitoni ato mangot jeshile, të zverdhura ose të nxira, sepse në radhë parë janë të dëmshme, nuk kanë shije fare dhe janë dëmshme sepse na jep atë imazhin që një frut egzotik nuk është i ëmbël, nuk është i shishëm, nuk ka shije. Këto për arsye transportit nga që vijnë nga shumë larg, kputen çik pa pjek, edhe futen për tregje nga një herë për fatkeq edhe si tregujon që nuk janë shumë ekspert në njofin e frutave egzotike. Por që pak nga pak edhe ne do ftidhohemi, do i njofim me mirë. Kështu që edhe ato tregtarët që i marrin në Greqi ose në Itali ose diku tjetër, kur ti porosisin atje, din që porosisin, sepse jemi ne ato që jemi punojmë qëfar frutesh kërkojmë të regojonë. Pra, thame,
akull, pak sheqer të bardh, kallami, edhe mango. Frut edhe mango pure. Mango e pure duhet përdorur gjithmonë në koktejlet frozen ose koktejlet e ftohta sepse sado që ne të hedhim frut, akulli e të kurr shijen aromën e frutit, pra ne duhet ta zjerojmë edhe në zjerimin e aromës, na ndihmon gjithmonë pureja. Do përdorim një rum pak të vjetruar edhe spicy sepse edhe mangoja në vetvete është një produkt që është pak pikant. Nëse jo e pikante djegëse, po sigur ta thafton çik gjuhën, edhe pse është e ëmbël, ëh. Do i shtojmë pak leng limoni të freskët. Dhe do e frullojmë. Një krem, po që nuk është duhet jetë fluidë, po që të pihet kollaj. Edhe zgjidhim një gotë që ka formën e atyre pilulojt ilaçeve. Si gjithmonë, gotët e kolonialet janë pak për pak fan. Që të defarejmi duke pirë diçka, që të komentojmë gotën tonë, nërko që duke pim, konsumajmë koktejlin tonë. Dhe shka që kremozë, sa që të vjena dëshira direkt për të pirë. Tani, kalojmë tek faza e dekorimit. A që edhe klientela jonë është shumë femërore, sepse femrat ju pëlqejnë koktejlet edhe meshkuja, opla. Por që që ndodhë? Ndodhë që femrat janë me open minded se sa meshkujt me i herë për fatë të mirë ose të keqë. Po karaku që ti lidhe dhe në kryot këtë rëndafili jonë i gotës se koktejlet. Voilà. Koktejli jonë i dytë, i ditës sotme me bazë mango, rum spicy, për të rëshikusit tanë, është gati, i bëftë mirë. Kokteli i tretë, do jetë një koktel me bazë vere. Pra jo, vinë bruleja. Ne do e bëjmë si pas mënyrës tonë, me pak shirup mjalti, kanel dhe vanilje. Zakonisht kjo është një verë që kryot ai të ka e tenxhereja madhe që përzihet. Ne preferojmë të bëjmë një moment për që vera mos të humin vlerët e saj alkolike edhe shijen edhe aromen. Ama ne ja shtojmë duke i shtuar pak vanilje, pak mjalt edhe pak kanel. Ne kryojmë një pje shumë dashur, shumë të nuk është e ëmbël, është gjithmonë e thartësia verës me atë ëmbëlsinë e shtuar. Këtë rast, receta jonë është sekrete, nuk ju të rekomendojmë sasit, edhe pse ju kishit mundësi të shikonit, por që momenti që kjo ngrohet, edhe ngrohtësia e dur ka rëndësinë vet. Pra, në që se ngrohet qik me shumë, do ndjejmë aromat shumë e tepër, që se ngrohet me pak, aromat do ndjejmë me pak. Pra, kujdes, shikoni mirë edhe ngrohtjen. Zonja dhe zotrinj, kokteli fundit për ju, për sot. Pra, vera ngrohtë, në formën e koktelit, aromatizuar, me shijet e kolonialit, është gati. Ju uroj një javë sa më të këndshme dhe shikohemi në puntatën tjetër. Mirupafshim, ciao!